Zbardhen të tjera detaje nga krimi ndodhur pas ditën e djeshme në Pogradec në lokalin e basteve sportive në krye të rrugës Naim Frashëri, ku 17 vjeçari Fabio Hila në vitin e 3 gjimnaz në shkollën Nehemia u qellua për vdekje nga një moshatar i tij pas një sherri të nisur më parë në telefon. Më pas dy të rinjtë janë takuar në rrugën Naim Frashëri, në lagje numër 3 të Pogradecit në lokalin e basteve. Burime nga vendngjarja bin me disë muçollari ishte larguar duke kërcënuar se do të rikthehej më pas aty. Dhe ashtu ndodhi, ai është kthyer në vendngjarje dhe ka qelluar në ajër nga jashtë lokalit me automatik për të larguar gjithë personat që ndodheshin brenda. Pas kësaj ka qelluar me 3 plumba të tjerë në mënyrë të pamëshirshme në drejtim të Fabio Hilës, që qëndronte në mes të lokalit duke lënë atë të vdekur. Mësohet gjithashtu se njëri prej plumbave e ka kapur në shpatull dhe i ka prekur zemrën duke i shkaktuar vdekjen e përnjëhershme. Kujtojmë që viktima ishte djali vetëm i familjes Hila, ndërkohë autori i këtij krimi njihet si person problematik me precedent penal në qytet.